Infektime dhe shtrime rekord në spitale janë raportuar në 24 orët e fundit në Shtetet e Bashkuara, me frikën se trendi nuk do të ulet as gjatë periudhës së festave. Numri I personave të shtruar në spitale kaloi për herë të parë kuotën e 100.000 rasteve, një shifër kjo që është dyfishuar që nga fillimi I nëntorit. Rastet e reja u rritën me një shifër rekord për 195.695 njësi, ndërsa vdekjet ishin 2733, shumë pranë një rekordi të ri. Qyteti I Los Angelesit ka reaguar ndaj rritjes së paprecedent, duke urdhëruar banorët që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Ndërkohë, Kalifornia, Teksasi dhe Florida, tre shtetet më të populluara të Amerikës, janë me zonave më të prekura dhe kanë regjistruar secila me 1 milion raste. Në nivel kombëtar, infeksionet po I afrohen shifrës 14 milion, me mbi 264.000 vdekje, sipas të dhënave zyrtare. Shifrat kanë vazhduar të rritën në javët e fundit, me thuajse 1 milion raste infektimi të raportuara çdo javë në nëntor, e barazvlefshme me 99 raste në minutë. Përballë kësaj situate, autoritetet amerikane kanë paralajmëruar se sistemi shëndetësor I vendit po përballet me një ngarkesë të rëndë këtë dimër.